Marrë mësim edhe këta. Edhe diçka, marrë është për një vend mos me ditë me mos me mujt me zgjedh një president. Që tash presioni publikut edhe joni, ka me qenë me u kriju institucionet. Kur kush nuk është që po do ma fjalën hajvan. A din me thonë, bon edhe pa tu, a din. Po, Albini tha, i kemi krejt. Më falni ju, po, Që po çka tha? citoni Albinin, tha e kemi, unë e tha jam kryeministër, herë në detyrë, herë tha jam në detyrë të kryeministrit. Po. Albulena tha unë presidente. Po. E, kryetar kuvendit kush është? E bojnë, së E bojnë, se ajo bëhet me dijet, me propozim të shumicës. Çka po doni tjetër ju? Kon me u bo tjetër? Ta kena me Ky ka me shku, ka me shku në njëjtën mënyrë. Ka me i thirr Bedrin edhe Lumirin, na ka thirr edhe Gjinin, Edhe tash, Ardianin i masi vras me s'është thirr. Ramushi, edhe ka me thonë, bimni ka dy emna. Këta do të mu taku asnjoni të pa katërt. marrëveshje s'kan me aqu dy emna. Sepse është jo logjike mu ma përdor emrin. Më falni. Vetë desha me të pyet, qa nuk kupton me- Më falni ta marrë një fjali. A është jo logjike me qu emrin ton edhe tamin. A dhe nëse tamin e tonin, mos t'ja nisi pe asi, pa na vetë. Jo, A është jo logjike? Halil. Vetë mëre. Më fal, fal. Edhe tash, po edhe na vetë, unë e tham, ama garanton votën, ai thotë, jo, Allah, unë e i kam veç 54. Po garancë veç deka o ma to A se din? edhe mi pagu taksa. Garancë nuk ka Okej. për kërë. A, Ne- si t'ja nisëm me bo propagandë, hajgare Allah, që do më Okej, a ka mundësi hajde të marrim alternativa vetëm pak. Të flasim mbi ato. S'ka alternativa, Prit. s'ka hiq. Sabër.